Sigurisht që në emisionin Sporton nuk mund të mos bisedojmë edhe për futbollin. Patëm një trener të ri të basketbollit dhe tash shkoa flasim për një trener të ri të futbollit. Do të bisedojmë me Eduard Cefën, trenerin e klubit Shqiponia, një trener që po ka suksese me gjeneratat e reja të këtij klubi. Fillimisht mirë se ke ardhur në emisionin ton. Mirë se gjeta, faleminderit për ftesën. Tregoj fillimisht se di që ke qenë edhe futbollist, fakti ende aktiv, po jo ndoshta gjatë gjithë kohës si futbollist, po si të erdhi ideja me u bë trener, sepse është pak shtirë natyrisht edhe ke pon, është pak vështërsin tash çka hekin trenerat prej lojtarëve. Pasioni im çdo herë ka qenë futbolli, por për shkak të lëndimit të mëdha jashtëzakonisht të një pasionesh me u detyrova që të distancohem larg futbollit. Me një periudhë të caktuar përsëri u ktheva në futboll në ligën e parë, vazhdova diku ndaj një vjet, por e poshtë lëndimet nuk kanë të ndalur dhe ju drejtova pra pasionit tim edhe si trajner, ku jashtë zakonisht ke bohat mirë, a? Këm bohat mirë edhe frimzimi është jashtë zakonisht i malë të jem një trajner për grup moshat e reja. Aktualisht je pjesë e klubit Shqiponia, cilat e në gjeneratat e tua dhe e këm po që këtë pjesën e partë në kampionatit keni po që një sukses të jashtë zakon shumë. Cilë është taj sukses edhe cilat e në gjeneratat e tua? Për momentin jam me grup moshat U15, dhe më thome gjeneratën 2010-2009. Momentarisht jam në pozitën e dytë, ku jashtëzakonisht kam disa fitore të një pasjeshme. Në fillim ka pasur një farë periudhe jashtëzakonisht të dobët shkaku i ambientit, komponimit të ekipit, po me kalimin e kohës e kemi marrë atë komponimin tonë dhe jena të shku jashtëzakonisht mirë. Kam edhe një grup mosh tjetër U11, dhe më thonë në gjerotën 2013, edhe atje kam disa jashtëzakonisht fëmi të talentuar, ku puna është të shku jashtëzakonisht mirë, kemi fëmi cilësor dhe puna po flet vet. Pa diskutim. Specifikat e grup moshat, sidomos tek tonë 11, sa shtir me punu me ta, sa mujnë, si me thonë, me dalë paka shumë edhe prej ushtrime, se është një specifik e moshës ku ndoshta është edhe pak shtir me kuptu një ushtrim e kështu me radhë, po qysh është ajo qasja jote dhe sa e ki të shtir me u koordinu me këtë grup mosh, për specifikisht unë 11-shat të thamë, ndoshta pak fillon aty me u bu edhe pak si revolucionare, nuk dëgjojnë në përshpi, po sa e kishtë tirë të mu marrë me këtë grupë? Kur kam filluar para 3 vjetë në shkollën e futbolit Shqipunat, kam filluar me moshën U6 dhe U7. Halo ma të vogël. Është një gjenerat jashtë zakonisht e ndishme edhe është një gjenerat që shumë shtirë do të kuptohemi, do të se socializohemi me ta jashtë zakonisht shumë, e një fjallë është mu bo fëmi, mas bazisët mija. Edhe periuda fillimit ka qenë jashtëzakonisht tirë, dhe jam komponu, por realisht mendimin e disa kolegëve trajner ka një për jashtëzakonisht përkroje të vazhdueshme dhe jam stabilizuar me një formë. Pastaj kalova me 2013-at, dallon për shembull stërvitja, dallojnë disciplina, dallojnë fjalët që duhet motivi, metoda e punës dhe shumë sene dallojnë në gjenerata. Momentalisht me grup moshën U11-2013 është metoda e punës jashtëzakonisht motivi, shtesë, disciplina, civilizimi, pastaj vjen puna, pa këto është shumë problem. Për shkak të unë shë edhe të kolegët e mi, çdo herë kanë synimin, kupën, medalet të grup moshat, të grup moshat të una, sidomos të grup moshat e reja, së pari është disciplina, pa disciplinë nuk ka shkallë. Një prej gjana që unë e kom pa dhe kom ndjek, një sistem i ri i futbolit që po akseptohet në Gjermani, është që gjeneratet e reja po luajnë pa refer, edhe rezultati nuk ka rëndësi, do të thonë nuk kalkulojnë. Nuk ka kupë, nuk ka tabelë. Edhe nuk, si më thonë, nuk kanë ashtë presionin psishik. Jashtë zakonisht sani mirë, është shumë, edhe besoj, shumë kam qef që të shtinë e kitë sistemin edhe të nasë se jashtë zakonisht po bojnë shumë presion, si do mos trenirat, po normal, edhe brend. Gjalli e Lewandowski, a po thënë që shtë nëse. Ko qef me arri gjalli vetë, po shumë herët, me një periud, 8 vjeqarë, të sënë e dinë së ka me jetë për pola. Mund me pos afotin e shkurt, mund me pos afat gjatë, mund me pos dikush që në fillimet i ka shumë të shpejta, po fillën gradualisht të uro. Edhe anasjelta. Edhe anasjelta, dikush spret. Po, unë kam lojtar që s'kë realisht po folëm, nuk kum prit, po me punë, me disciplinë, është të shku jashtëzakonisht.
Kjo është ndoshta sfida më e madhe e cilën diskutuam edhe me trenerin paraprakisht në intervistën e parë. Qysh po mundesh me koordinu këtë pjesën, domethënë me iknosh krejt ta fëmijën në far formë se është kjo dëshira krejt me lut edhe në anën tjetër sidomos edhe princilt ndoshta edhe pa vedije bëjnë presion në fëmijët e tyre duke menduar që janë më të mirë secili prind për fëmijën e vet. Është më e mirë pa diskutim, po kjo ty pasi ki tash një provojë të vogël, qysh po mundesh me i koordinu, sa po mundesh me pas një komunikim edhe me prind që sigurisht bëjnë një farë mini presioni edhe për të cilën trener të kësaj grup moshe. Afërsisht edhe unë kam qenë vetë fëmijë dhe kam pasur presionin e tjerëve, por tash gradualisht tu i po dhe senet edhe prind e kanë kuptuar që nuk shkon gjithëherë me presion. Do të më lënë vetëm fëmin mu kënaq, me pas kohën e vet edhe me pas mundsinë mu shkollu. Jo me e presion të mis, shko ku i presionit të mis, po bjen edhe negativitet, po bjen thmija në presion, ma ndej po detyrohet edhe me lonë, shko ku i printit, shko ku i presionit madh printit që pja jep thmis, e oni ton kohën bisedoj me print, bisedoj shumë, sidomos master vitis ju thëm, milon të qetë, sidomos në loja kanë shumë presion të mit, edhe pse detyrohet na mi thonë me mojt pak që ci, por prap se prap vetojnë edhe print e kenat metodën ton, trupit, kër e shumë thmin ton, e up një rast, qohet në kam, rëshet, e është më ti, por jashtë zakonisht që 3 muje jemi të e menagju këtë sistem shumë të mirë, e kom njës mi qecu edhe prind edhe mi e metodin e thmive që nuk shkën që dherë fitoria, nuk shkën që dherë barazimi, nuk shkën humbja, por është socializim, dhëtë me posë shkollim të mirë, dhëtë me mësu thmija. Dhëtë edhe me kuptu ndështë edhe prej kësoj moshës, dhëtë me zbesoj të U15 që jenë pak ma shumë edhe me ushtrimi ma të mira që jo se cili ka më bu normal, futbolist, normal. Po mundet më bu një djali shkëllqyshëm, një punëtor sportiv, diçka tjerë dhe më thonë, edhe kjo është ndështë edhe një detyrë të me trenerve që me inuhatë dhe talentat jashtë a futbolit, dhe më thonë, ndështë një sekretari mirë në tarmë, një udhëheci mirë, ose qa do qovë në klub. Kjo është nështë ta svit këgja e madhe. Na si sportiste e kena një fjallë, nuk kena qenë me dojbë futbolit. Pa morë parasysh, a bo është refer, a bo është delegat, më rëndësisht mu mirë me frimë futbolit. Normal. E jashtë zakonisht, na e ndjekim këtë punë, unë e vetë, këm po synime dhe si refer, po zemra që është të janë si trener, është jashtë zakonisht e mirë. Te puna e intensitetit të stërvitjev është shumë ndryshe, për shembull me moshën U15. Fillon prej U15, U17 fillon presioni i madh i ushtrimeve, rritja e intensitetit, vrapimet, pozicionimi sa më shumë i fushës, terreni të madh. Kjo është fjala tani shkoku që me grup mosha të tjera kena shumë problem shkoku i terrenit të madh. Afërsisht më i më thon 70% e shkollave ushtrohen në terrene të vogla, ku është fusha 20x40, edhe është shumë problem me mësu pozicionimin. Po presim gradualisht me kohë, për shumë edhe federata është të punu jashtëzakonisht mirë, ndërtimin e stadionëve, edhe po shkon shkollat çdo herë tu përparu, jo vetëm Shqipojna, po çdo shkollë e futbolit në Prishtinë dhe në Kosovë, shumë si cilët që nëzirë talent, nëzirë tarme për litorë, shko ku i punës trajnera. Normal, kjo është në bashkë dëzim edhe talentit kërë e kishë shumë aletë edhe për trenerat me punu, për besoj që pjesa ma e dopt në përgjësi e sportit, jove që futbolit është infrastruktura, për besoj që shumë a shumë rezultate në gjitha sportit kishëm me arrit. Eduard, më interesan me ditë cila është deri me tani, cilë është nivelli i shkollimit që ki bo si trener edhe cilat një nësinime dal nga dal si trener? Metalisht kam licencën C nga, okay. Nga FIFA, UEFA. Synimet e mia janë sa më nalt, afërsisht dikon liga e parë dhe liga e dytë të jem një për momentin si ndim trajner, pastaj gradualisht me përvojën të arrijm dikon në Superligë dhe më nalt. Kam pasur shumë trajner që momentalisht janë në Superligë, janë trajner në ligën e parë dhe kam marrë shumë lavdota edhe nga ata. Prej momentit kur kam filluar si trajner deri tani, kam çdo herë përkohë nga shumë trajner. Kjo është e mira dhe sigurisht motivosh. Cili është ai sistemi cilën ti ke qef me apliku ose metodën e punës që e bën për këta të rritë, më thonë, sistemin e lojës, nëse mu i me thonë, ose shkollën që ti e ndjek, ta shumë e mirë, jo veç licencimin që ti dush me shku dhe me përfundu në kurset e trenerit, po është një mundësi e mirë që mundësh me mësu shumë edhe nga literatura online që ta shështë, dhe më thonë, e ki shumë letë me u qasë mënyrave të punës të trenerave matë mëdhej të botës. Kone e këshyrë, ose a mi me thonë kone kopjan, se cili e kopjan një tjetërën, po mene në aspekti që kjo botë e sportit dhe futbolit s'ka fundë, me thonë taktikat edhe mënyrat e punës jenë të pa fundë me.
ne si trener kena mundësi jashtë zakonisht majnë për met internet që gjitho herë po shumë, jo vetëm klube, po gjitho shkolle futbolit jashtë Kosovës shumë të në kohën dhe për postimin në internet që mund është mu qasë të ta. Unë e kam idol Pep Guardiolën dhe metoda ime punës është ta fillojmë topin nga portieri. Unë portierin me kom, gjithë që është dëshme pasë mirë. Portierin e kam gjithë herë të mirë edhe mundona të ta shti asistent punës të gjithë grupë mosh. Jo vetëm të u pasu me qëtë pëllot e unë një lejtë sa gjithë herë e praktikaj atë punën te, me fillu topin pe portierit. Ajo është metoda e me mira edhe besoj që gradualisht po kopët edhe po pjekët ajo metoda e me. Është natyrisht një metode cila kemi pa që ka bërë revolucion në futbollin evropian, po flas ajo që ka bërë Pep Guardiola në ekipet ku ka shku gjithandej, dhe më thonë duke fillu nga Barcelona e tutje në ekipet e tjera. Përmende paka shumë edhe synimet se cilat i ki Eduard, do të brenda një kohë të shkurtër natyrisht me qenë edhe pjesë e ligave më të nalta, po mënej tek seniorët, sa është kjo specifike vështirë me punu, pastaj me lojtarë që janë të pjekët ose me njerëz që janë të pjekët, a ki ndonjë mendim që mundesh me pas ndonjë pengesë, një farforme duke një, pak a shumë edhe rrethën futbollistik tëna? Besoj që në pjesën e parazgjimit, sepse një trener i ri në ardhmë, një trener që sigurisht e pret një armë e madhe. Besoj që jo, shkoku që me punu me gjenerata më të mëdha, ki më lehtë çosjen edhe ki më lehtë adaptimin, nuk ki më kthy prapë prej fillimit me pranim pasim, po ki më shumë me pozicionim, taktikisht ki shumë. Nuk ki ku më kthy të fëmijët është pak më ndryshe. Të fëmijët fillojnë të çojnë, kthejnë mbrapa, detyrohesh më fol, hale më shumë. Ma shumë me tabel këtu, me ekipet mëja, sidomos me gjenerotat e senior, e ki shumë alet qasin, e ki shumë mundësim atleta, edhe me kalzu të ardhmën tonë, edhe me kalzu talentin e trajnerit. Te pjesa që kam interesonë me ditë, sa po e shetë që po ju jepë tash trenerve tri mundësia, paka shumë po e shetë që në ligën e parë po ju jepë mundësi disa trenerve që janë tri në mosh, disa trenerve cilët janë shkullu, janë eduku dhe praktikisht kanë sjell një frym tre, me gjithë respektin edhe për trenerve që janë aktualisht në Super League po dhe në ligën e parë që janë me një metodologi krej tjetër që janë mësume në aspektin e trener lakut, sa po e shetë që në përgjithsi po ju jepë mundësi trenerve tri, jo veç me pas një muj, dy muj, po më përgjësi dhe më thonë me i besu projekti, sepse futbolli nuk mundu me pas rezultate për 2-3 muj dhe. Është e vërtit, unë e shë edhe jo vetëm në kësu, po dhe jashtë e shumë edhe Bajeni, ka bu një revolucion, ka jep një trener shumë të ri, ja ka jep detyren edhe është jashtë në Gëllësmoni, është jashtë zakonisht treneri mirë, edhe i ka kalzu shumë lojt mirë, synimet mirë, apo tash edhe me ja ka njep komtarën që është gjithashtë zakonisht përgjësi e modhe, por atë mush të re. Po edhe në Kosovë, pesho gradualisht, jo vetëm të shkullat e futbolit, po edhe të liga, por ko shumë trenera të i që përjabët për parësia. është seni mirë, është metode mirë, është mundësi për të ardhmën tonë, pëse jo edhe na, unë e është e thëmë një sen, nuk dhe me thonë që i lejtori mirë e bosh treneri mirë. Edhe anasiltas. Ose kondërta, nuk dhe me thonë. E këtë sen e praktikujnë atë shumë trener. Unë vesh një trener, më duke dhe një që është edhe lojtori mirë ka qenë edhe trener, Zinedine Zidane. Tash në është një listë e madhe, po më duke që e është edhe me suksesin, jashtë zakonisht. A jashtë zakonisht. Petrolve, atë në Petrolve. Po, e shumë Andrea Pirlo, me së fëshur jashtë zakonisht i mirë. Po si trener nuk pjesë vash. E ki edhe shumë tjerë, ki për shamë Xabi Alonso, lojtori jashtë zakonisht i mirë, top lojtori. Po edhe me Leverkusenin pishkon shumë mirë, në vend por. Po për një vjë shumë të bukër. Një sistem të lojës, jashtë zakonisht mirë. Ka posë të kënë me mësu, ka qenë një intervjiz, bëse e ke përcjel, ka posë trener të mëdhaj. Ka posë trener të mëdhaj. Pra pa vetës, o sigurisht. Vesh që ndoshta ka pak formacion me kombinu. Piste cilët, ka 10% me morë nuk është shumë. Si përsham për Guardiolës, për Ancelotit, për Zidanës, ka morë shumë përvoj piste cilët trener, edhe pja shumë tash edhe të arriturat. Po njëjtë edhe Xavi për mundet me bëhë një sistem të Guardiolës, edhe pse nuk po arrinë barë, se Guardiolës është diqka një trener shumë i veçantë që mastermind, definitivisht. Atë sistem tina në gjithë klub ku shkon e bënë, pa problem. Edhe në City e patë problemin në fillim, po vitin tjetër e fitoj. Po mi e për shpresë shumë që Guardiola prap ka me vazhdu si synimin e njëjtë, edhe prap në Champions League, mendoj që favorit kryesor është prap Guardiola.
Thojnë edhe shumë njës të futbolit pa marrë parasysh që ndoshta kanë munguar rezultatet e priturat që ndoshta me dominu Ligën e Kampionëve prej se ka ardhë, gjithsesi metodat edhe ato pozicionimet në fushë i bën është njëri që ka bërë edhe revolucion, atë rëgujnë edhe lojtarët është manjaki, taktikave dhe i detajeve të vogla. Eduard, nëse ki diçka më shtu, praktikisht për këto që ka bisedun, për karierën tonë edhe për synimet, për fund kisha vetë, për dëgjusit edhe audiencën tonë, siç kam dëshirë për fund me vetë, pse një ri edhe një ere, pse jo në shkollat e futbolit të vajzave, do të më marë me sport, praktikisht tash me pjesën e futbolit ku edhe ti si trener? Unë mendoj që për fëmijët është sporti gjë e më e rëndësishme në jetë. Sporti është i largën nga të gjitha të këqija, sporti të mbon pozitivisht çdo herë. Edhe i lusë të gjithë fëmijët ta kenë mundësin të regjistruhen e për shkollat e futbol pa mërë parasysht e cilat klube vetëm të mire me sport. Zdo me thonë gjithë jushtë ki mu bo talent. Normal. Zdo me thonë, po se rëndësia me amodër socializimi, mu mirë me sport, jo mu mirë me telefonë, si dhe mos gjeneratari është jashtë zakonisht për dëmtuar në përmjet të rritë social. Teknologjia në ka morë të poshtë, por shpresoj që ka fëmi që ja ka njësë po vedisohen, ka shumë interesim të moja edhe për fëmive që po regjistruhen e për shkolla tjera. Në shkollën tonë të shqipojnë atë mas shumë të kemë gjeneratën dykon 2008-2009, gjeneratën mas shumë të është flugi ma i malë. Pastaj kalimin në kadetve po fillon rënja ose lërja futbolit, por pjesa dërmuse e futbolit tonë jashtë zakonit për mojë të pionertë. Fuqia e futbollit jashtë zakonisht po shkon këte pionerët. Në momenti kur po dalin kadet, po bjen seriositeti dhe po bjen puna, shkoku që po largohen shumë nga futbolli. Kjo do të më kohë ndoshta dhe në alarm që me këshyrë këtë sistemin zinxheror ta vazhdu, sepse prej ty në sigurisht prodhon lojtarë shumë të mirë të Superligës, e njëkohësisht atë të ndarmën edhe kombëtarët e Kosovës për ekipet evropiane. Faleminderit Eduard që ishe pjesë e misionit Sporton, pas jeni sportist, e këmni Rafa ti, asë nuk të rasht t'jep energji, t'knoq është produkti të jus, një bars që t'jep energji, para bukës pak mi Andresh, mi aprish, se këtë dhejnë mi aprish, mi Andresh, pa ndrej shumë që ishe pjesë emisionit Sporton edhe pres prap me sukseset tjera në momentin kur i bashkan gjithësh së shpejtë dhe një ekipit të seniorve. Shpresë që po, fa ndrej shumë për ftesë. Ishe me Eduard Sefën, trenerin e grup moshave të reja të shkollës e futbolit Shqiponia, i cilin a tregoj për karierën e ti, por edhe metodën cilin aja aplikon të këto generata. Do të themi pas pak në emisionin Sporton.